e mirë edhe nga Siria. Ndoshta grat, motrat, vlezrit e tyre presin një telefonat nga ata për të thënë që kanë arritur në destinacion. Kanë shkuar në Gjermani, kanë shkuar në Itali, për ku ata ishin nisur. Ndoshta ata nuk e kanë marrë vesh ende se fatkeqësisht këta 7 emigrant klandestin kanë humbur jetën në vendin tonë. Është i shumë numri emigrantëve të cilët kalojnë nëpërmes Shqipërisë pa njohur tranzit për të shkuar në vendet e Bashkimit Evropian. Ata janë vetëm me rrobat e trupit dhe paratë që u paguajnë sekserve. Por rasti i kërcyrës nuk është as i pari dhe as i fundit, kur udhëtimi i tyre i shpresës ndalet në mënyrë tragjike në Shqipëri. Ne jemi një popull emigrantësh, përpara 15, 20 apo 30 vitesh ishim ne që emigronim. Ishin shqiptarët të cilët linin jetën në kufi me Greqinë, në det drejt Italisë apo në kamion frigorifer drejt Anglisë. Sot jemi ne ata që i trafikojmë. Jemi ne sekserët, jemi ne shoferët e makinave që i çojmë drejt vdekjes. Të verbuar përpara, kemi harruar se nga vim. Ne jemi një popull emigrantësh dhe pasi trafikuam për vite me radhë njëri tjetrin, tashmë kemi filluar të trafikojmë kombet e tjera që vim nga botë pas të trazuara sa ne dikur. Në eksodën e madh të viteve 90, mira shqiptarë kishin kapërcyer deti me një anije sheqeri në kërkim të ëndrrës, njësoj si 7 pakistanezët e kulturës, u mbyllën në një kamp të improvisuar në një stadium në Bari. Ata që kanë qenë të pranishëm atje e mbajnë mend shumë mirë çfarë kanë përjetuar. Çfarë do të thotë të mbajnë tuf në një kafaz e të hedhin bukën e ujit nga lart me helikopter. Sot Shqipëria pas 30 ca vitesh është ofruar të ndërtojë në Shëngjim të njëjtën gjë që u ka bërë shqiptarëve para 33 vitesh. Për të gjithë emigrantët që do nisen nga Afrika në kërkim të ëndrrës europiane, njësoj si ne para 30 vitesh. Shqipëria nuk ka asnjë strukturë e asnjë kapacitet për ta menaxhuar këtë në mënyrë serioze, në mënyrë njerëzore, në mënyrë dinjitoze, duke trajtuar ashtu siç duhet jetën e çdo njeriu. Prandaj nuk habitemi shumë kur dëgjojmë lajme dhe tragjedi të tilla, njerëzish të njohur, që vin nga popuj të vuajtur e që kanë të njëjtën ëndër që kemi patur ne dikur. Ne jemi një popull që ka harruar prej nga vjen dhe fatkeqësisht kur ti harron se nga vjen, nuk e di as ku do të shkosh.